Lasim tani për shëndetësin në vend, ku pëthuaj se çdo ditë pacientët përballen me mungesat e barërave. Këtë mësë shumë t'i po ndjenë pacientët me kancer, terapiat e cilve është me shtrejnëta për t'u siguruar. Madjata thonë se shpesh herë në munges të kësaj terapie, e cila do të duhej të jepej falas, dëtyrohen ose të blejnë vetë mira euro, ose ta sigurojnë nga familia ndonje pacienti i cili nuk i ka mbjetuar kësaj sëmundje. Blerim Ademi ka një vit që trajtohet në Institutin e Onkologjisë. Ai thot se gjatë kësaj kohë për sëmundjen e tij vazhdimisht ka mungesë të barnave, çmimi të cilave është mjaft i lartë. E vështirë për të ishte edhe mundësia e sigurimit të medikamenteve, madje në një rast thot se mori terapinë e një pacienti që nuk mbijetoi. Unë bonat i kum ble, domethënë fej ditës tuar, i kum ble krejt vet, edhe këta nuk kanë shumë minimum me bona kurrë. Ka vdekë këtë një person, ka vdekë, dhe i nuk është më gjallë, i kam tepruar atina dy pako, dy kutia, ato dy kutia i ka sjellë në spital, edhe ato nuk i ka marrë kërkosh ato dy kutia, që ato kutia me janë sjellë muje. Sepse një kuti e ka çmimin shumë shtrejt, 1.000 euro kushton vetëm për 6 ditë. Do me thonë, 4.000 euro në mujtë shkojnë dhe 6.000 euro i loqe. Onkologu Faton Sermagjaj thot se aktualisht furnizimi me barna të listës esenciale është rreth 85%, për i tyre mungojnë kryesisht citostatikët e zakonshëm. Vazhdimisht kemi problem me barnat të cilat kanë një kosto më të lartë, për vetë faktin që kanë një çmim më të lartë, edhe në momentin që janë futur këto barna në listën esenciale, mu përshka këtë kostos e tyre të lartë, janë futur vetëm për një numër të caktuar të pacientëve, sepse nuk ka pasë mundësi që të përfshijnë gjithë pacientët. Ndërsa Drejtoria e Shërbimit Spitalor Klinik Universitar sqaron se janë duke punuar intensivisht për të hartuar protokollet unike në bazë të cilave do të bëhet trajtimi i pacientëve të Institutit Onkologjik. Po ashtu në përgjigjen e tyre me shkrim, thuhet se përshkrimi i terapisë do të bëhet vetëm përmes konsiliumeve mjekësore. Numri pacientëve në ditë në Institutin Onkologjik arrin deri në 200, shifër kjo që nga mjekët konsiderohet e lartë krahasuar me numrin e popullsisë.